Skuadra e FC 12 pasi ditën e diel në ora 19:00 është super ndeshja, është finale ku skuadra e FC 12 në kampionati 5x5 është në finale me skuadrën ATS-s. Do ketë një interesim mjaft të madh në atë takim, do zhvillohet këtu po në këtë fushë, prandaj edhe skuadra e FC 12 me president Samir Allushi përgatit skuadrën ta ketë gati për ditën e diel, siç e thashë edhe pak më parë, në ora 19:00 do kemi live në transmetim, do të ketë interesim të jashtëzakonshëm, pritet atë ndeshje, gjithsesi, jemi në këtë takimin miqësor, midis dy skuadrave, është minuta e parë pjesë parë, rezultati është i bardhë 0-0, formacioni për dyja skuadrat janë si më poshtë, skuadra FC 12 në portë ka Redi Koçi, Saliu, Muça, Male, Allushi dhe Albis Dajti. Është kjo pjesa e parë, kurse për skuadrën Sons do të jetë në portë Besmir Kurti, është një portier mjaft i talentuar tek skuadra mike Sonse, Drazhi, Dushku, Kapedani, Preçi, Marku, Rasa dhe Kaptina. Është Dajti, ka marrë të goditje, ka grushtuar të nga bukur aty Besmir Kurti, e ka përsëri e ka devijuar me këmbë në rivënie anësore për skuadrën e FC 12 është kuqezi. Malaj, Allushi, presidenti i skuadrës së FC 12. Vazhdon të jetë të japë dhe kontributin e tij në këtë takim të 5x5. Allushi, Malaj në krahun e djathtë, ka kthyer më prapa tek Redi Koçiu, Muça, Koçiu, ka vajtur topin, ka nëse presin të majtë, Muça, po për Malaj, mjaft bukur tek Saliu, i shpejtë gjithë Saliu, Mbyllet kjo nga numri i 30 Dushku, rivënie anësore për skuadrën e Sonës në krahun e majtë. Në krahun e majtë është Malaj, Albis Dajti. Malaj, Dajti, te Koçiu, guardiani i portës së për FC 12, Malaj, Muça, e qarkullon në gjysmën fushë të tyre, Albis Dajti, janë futbollistë e skuadrës është Marku, ka pullon krahun e djathtë. Kapedani dhe e vazhdon, janë futbollistë e skuadrës sonë, në Rëzungës, Mund të godasë, është devijuar, është devijuar atje nga Redi Koçiu. Muça. Malaj. Redi Koçiu. Malaj. Koçiu. E qarkullon topin tashmë skuadra FC 12-ës. Koçiu përsëri në krahun e djathtë tek Malaj. Në të fortë Allushi. Në skuadrës së Sonës që ka larguar ka qenë pikërisht Drazhi dhe e vazhdon Albi Dajti. Dhe pasimi e ka vonuar. Ka bërë krahun e majtë tek Saliu. Malaj. Ka vonuar pasim të më Malaj. Ka kthyer te gardiani i portës Redi Koçiu. Dajti. Dajti. Në korridor tek Allushi prej të ka ikur topi nga kontrolli. Pasim mjaft i bukur, gjatë korridori. Ka qenë portieri Besmir Kurti, ka nisur krahun e majtë tek numri 7 kapedan. E ka qenë Rasa. Goditja, goditja jashtë kuadratit. Te numri 7 Rasa, i cili kërkon të godasë në një diagonale. Anësore për skuadrën Sons. Ka kthyer më prapa, është Albi Dajti. Redi Koçiu, Malaj, kërkon Saliu në krahun e djathtë, Allushi, pasimi, Albi Dajti. Albi Dajti. Mbajtur shumë topi. Muça, Dajti, Malaj, Dajti. Përsëri pasime të shkurtra midis tyre. Gjithmonë Dajti, kërkoi partnerin, tek Muça, me goditje atje. E Kurti me një shtrim bashkë me topin. Shikon? Një gardian i portës së skuadrës sonë, një pikë e fortë për këtë skuadër. Rasa. Krahun e majtë, Rasa. Topi i gjatë. Dhe goditja. Ka qenë Muça që ka larguar. Saliu tek Allushi. Malaj. Malaj. Allushi dhe mjaft bukur për një sansore tek Dajti. Dajti, Malaj. E qarkullon të kërkon korridorin, ka qenë Saliu. Topi shtyrë tek gardiani i portës Kurti, Besmir Kurti. E ka mbajtur topi, kërkon tani si me një në krahun e djathtë. Është numri 11, ka goditur në rrjedhën anësore. Është kapitani Muça. Malaj, ka kthyer përsëri prapa tek Muça. Malaj, në krahun e majtë të sulmit të skuadrës së FC 12, Allushi, pranë vijës fundore, ka një rast mjaft bukur Saliu, ka gjetur pa pregatitur brenda zonës, tek zona e vogël, aty ku është gardiani i portës sonë Besmir Kurti. Ka nisë topi menjëherë, pasim të shkurtër. Kërkon top të gjatë në krahun e majtë. Është numri 11 kapitani. Edhe në anësore për skuadrën e FC 12. Muça dhe Redi Koçiu, Muça, Malaj, Muça, në të majtë. Ka kthyer topin më prapa. Tek Redi Koçiu, luan në ka lënë kuadratin e portës, Albi Dajti, donte Allushin, cili kish hapësirë për mbyllja bukur nga futbollisti i skuadrës sonë. Dajti. Jo Dajti. Allushi. Ka goditur me të majtën e tij. Por Kurti në gatishmëri. Ka marrë topin mjaft bukur. Marrë, ka kthyer topin më prapa. Nga futbollisti i skuadrës sonë. Kapetani. Kërkon korridorin mjaft bukur tek numri 8. Drazhi. Riva në anësore ka qenë një pasim i saktë. Malaj. Muça. Ka kthyer topin më prapa tek Malaj. Pret goditja ka goditur. Forte, mjaft bukur! Fantastik! Presidenti i skuadrës FC 12, Allushi, çfarë bën? Çfarë bën? Shikoj, çfarë bën presidenti i skuadrës FC 12, Allushi, Sajmir Allushi. Takohet me stafin e tij, tek Gremeni. Numri 8, presidenti i skuadrës FC 12, Sajmir Allushi, në atë gol të parë, 1-0 për skuadrën e FC 12. Topi ka dalë jashtë vijës fundore për skuadrën e FC 12, goli e shënuar minutën e 9, 1-0 për FC 12. Allushi minutën e 9, loja vazhdon. Koçiu, afro ka me majtë tek Muça, përsëri tek Redi Koçiu. E ka lënë kuadratin e portës, Muça. Kërkon korridorin, është mbajtur mjaft bukur. Aty nga numri 13, Dushku. Muça, ka kthyer më prapa tek Koçiu. Përsëri Muça. Tek Remi është Muça, gjithmonë Muça. Ka goditur, ka fluturuar atje portieri Besmir Kurti. Fantastik. Ka qenë dhe goditja e Muçës, por edhe portierit të skuadrës sonë, i cili ka fluturuar në atë grushtim, goditja këndi në krahun e majtë. Dajti përsëri gol. Për pak sa është goli i dytë për një moment. Pranë shtyllës Pingule ka qethur shtyllën Pingule në krahun e djathtë të portierit të Besmir Kurti, zgjojnë futbollistët e skuadrës FC 12 pas shënimit të golit të parë. Albi Zajti, Muça. Ka qenë Saliu për Degreneni, një vënie anësore për skuadrën Sonës. Një lojë e bukur, me një ritëm, dëshira për dyja skuadrat për të marrë gjithçka, edhe pse është një miqësore. Tuçko. Goditje dënimi. 11 minuta të pjesës së parë. Vazhdon rezultati të jetë 1-0 për skuadrën FC 12. Goli është shënuar minutën e 9 nga Sajmir Allushi. Anësore. Besmir Kurti. Marku. Topi ka kthyer më prapa, ka qenë numri 7 Rasa. Loja vazhdon. Dajti. Dajti kërkon hapësirë. Zbon Dajti. Ishte kapedani, loja vazhdon me Muça. Ka kthyer topin më prapa tek gardiani i portës Redi Koçiu, Dajti, apelojnë në krahun e majtë, përsëri Muça, Dajti tek Koçiu, apelojnë krahun e djathtë tek Malaj, pasime të sakta, lëvizja pa top, është një armë e fuqishme e skuadrës FC 2, tregon përgatitje fizike i ka, përveç asaj teknike, topi është më prapa, Malaj, kërkon korridori tek Saliu, rivënie anësore për skuadrën e FC 12-ës. Saliu. Topi ka dalë jashtë vijës anësore. Ka qenë kapedani, ka dhënë pasim gabuar, Muça, Dajti. Gjimon Dajti, stop përpara kërkon, kërkon të godasë, Dajti. Pret goditja, Dajti përsëri ka vonuar. Përsëri është Ka qenë Malaj jashtë kuadratit. Drazhi, topi është më prapa. Ka goditur. Është Albi Dajti. Ka goditur, ka goditur në rrjetë. 2-0 për skuadrën FC 12. 2-0. Dajti. Minuta e 13, pjesë e parë, 2-0. Dhe vazhdon, ja futbollisti i skuadrës Sons. Edhe ishte më prapa, e qarkullojnë tashmë në krahun e majtë, është numri 8 Drazhi, kërkon një kërkon një faull. Marku, Drazhi, Marku, apo dhe në krahun e djathtë Marku, dhe vazhdon, Drazhi, dhe Marku, ka qenë Degremeni, Koçiu, gardiani i portës FC 12, e kontroll krahun e djathtë, Malaj, Koçiu, lua me njëherë, vrapon Muça, është mbyllur loja, janë futbollistët e skuadrës, kapedani, topi është më prapa, ka goditur në thellësi, jashtë kuadratit. Një lojë e bukur, një lojë me ritëm. Për dyja skuadra pavarësisht rezultatit 2-0 për skuadrën FC 12. Kërkon të bëjë diçka edhe skuadra Sons. Pavarësisht rezultatit 2-0. Është rivënie anësore. Për Sons, ka nisur me njëherë, pritet të godasë, ka vonuar, është numri 11 kapedani. Drazha ka goditur jashtë kuadratit. Provoi nga distanca futbollisti i skuadrës së Sons, ka qenë numri 5 Marku. Koçiu, Muça. Koçiu, Muça, në të majtë, kërkon pra distancor për këtë finte, Saliu, kur të kalon për fundore. Distancore, për këtë fund nga Saliu, janë futbollistët e Sons. Ka marrë topin, kërkojnë ta qarkullojnë, ka qenë numri 8 Drazhi, po e vazhdon. Brasa. Apelon në krahun e djathtë tek numri 11 kapetani. Pranë tij është dhe Malaj e ka marrë topin. Ka nisur me një tek Degremeni, Muça, Malaj, kërkon krahun e djathtë, ideja ishte tek sa tek Dajti. Ishte një rallushë tek Degremeni, loja vazhdon. Obrazi, është portieri i skuadrës Koçiu, i cili ka nisur me një në krahun e djathtë, ka vitur me një fantastike, ka qenë Allushi me atë kthesë, ndoshta për një moment nuk e ka kuptuar edhe gardiani i portës skuadrës së SOS, tregon vlera, tregon vlera, ka, ka përvojën e tij. Saimir Allushi, janë futbollistët e skuadrës SOS. Marku. Gabuan pasin. Gjithsesi është rivënie anësore për skuadrën e SOS. Një goditja. Koçiu. Topi ka dalë jashtë vijës anësore për skuadrën e FC 12. Malaj. Malaj Dajti, Malaj, tek Redi Koçiu, kërkon menjëherë Dajti, Elvis Dajti, kërkon korridori, Malaj, ideja ishte tek Saimir Allushi, është devijuar topi në rivënie anësore për skuadrën e FC 12, është prekur për herë të fundit nga numri 13, Dushku, goditje këndi, goditje këndi Malaj, goditje është devijuar rivënie anësore, Ka qenë Kurti, gardiani i portës së skuadrës së FC 12-ës. Allushi nuk ka goditur menjëherë, ka fituar këtë rivënie anësore në krahun e djathtë. Allushi. E, ka qenë pozicion tek shtylla e parë. Besmir Kurti. Është pika më kyçe siç e kam thënë. Dhe në fillim të ndeshjes, pika më e fortë për skuadrën SOS, Besmir Kurti. Muça. Dajti. Redi Koçiu. Apelon krahun e djathtë tek Muça. Midis Muçës dhe Redi Koçiu. Malaj. Ka gabuar pasimin. Pritet goditja. E, ka sparkat atje. Redi Koçiu. Ka devijuar topi. Në goditje këndi për skuadrën SOS. Albi Dajti. Gjithmonë Albi Dajti, pe pasimi, mjaft bukur, e ka gjetur pa pregatitur Malaj. Dajti. Përsëri Albi Dajti. Kërkon Allushin, pranë E ka dalë jashtë. Dalë, ka gabuar rivënie anësore për skuadrën e SOS. Apelon në krahun e majtë, ja. Futbollistët e skuadrës së SOS. Përballë tij ka Muçën. Kërkon një parabë në krahun e djathtë, e ka ulur. Është numri 5 Marku. Pret goditja! Rrjetë! Rrjetë. 2-1. Minutën e 19, ka qenë numri 13 Dushku, që ka realizuar golin. Muça. Është i mbyllur. Shife tani lojën. Degremeni. S'ka lidhje. Tu. Muça. Përsëri Muça. Kërkon Albi Dajti. Është numri 11 kapetani. Do vazhdon në krahun e majtë për skuadrën SOS. Kapetani. Mala. Mala. Po korridori pritet Godaci, jashtë kuadratit. Pasimi i saktë, ka shpëtuar një rast të pastër. Minutën e 21. Saimir Allushi, apelon krahun e majtë, janë futbollistët e skuadrës SOS. Marku. Kërkon korridorin, ka gabuar. Fundore për skuadrën e FC Dybjes. Muça, Degremeni, Muça, Koçiu, Muça në të djathtë. Kërkon Samir Allushi, ka marrë topin, ka pasuar tek Degremeni, Malaj, kërkon korridori për Muçën, loja vazhdon janë futbollistët e skuadrës së Sons, te pasimi, Marku, numri 7 Rasa, e ka lënë topin. Kapedani ka kapur në krahun e majtë. Dushku. E ka marrë Muça topin. Drejt pasimi. Dajti, krahun e djathtë, kërkon korridorin. Te Degremeni, pret pasimi, ka vonuar. Gjithsesi e ka gjetur tek Allush ka goditur. E ç'ka bërë Besmir Kurti. E ka devijuar. E ka devijuar. Muça. Mala. Në korridori ka goditur. Jashtë kuadrati. Ka qenë Arbis Dajti, ideja që tek Sajmir Allushi. Gjithsesi mund ta kish goditur edhe vetë. Dhe mund të kish rrezikuar kuadratin e portës i mbrojtur nga Besmir Kurti. Kurti. Të gjatë. Muça. Malaj. Malaj. Pranë vijës anësore. Janë futbollistët e skuadrës së Sons. Marku. Dhe vazhdon. Në djathtë, kërkon korridor nga bukur. Pret goditja. Kërkon hapësirë për goditje. Ka në ndihmën e shokëve Muça. Rivera anësore. Për skuadrën e Sons. Do të jetë Kurti e ka lënë topi Marku ka punë në krahun e majtë e kapedani Marku kapedani pranë vijës anësore pranë tij është dhe Dajti në korridor është Allushi Rivera anësore për FC 12 Arbis Dajti. Kërkon Allushi, pret goditja! Jashtë kuadratit. Ishte, kërkon edhe një kthesë. Kapitani pret një goditje diagonale. Rrugën anësore për skuadrën e FC 12, Degremeni, Muça, Malaj, e ka marrë top gjimo Malaj, Malaj, pret tek Arbis Dajti, pret goditja, e që bërë, ka flutura përsëri portieri Besmir Kurti, fantastike. Ka gabuar në pasim kapitani, janë futbollistët e skuadrës FC 12, Allushi, Muça, Malaj, 24 minuta dhe pjesë së parë, 2-1 për FC 12. Të parë të janë futbollistët e skuadrës FC 12 kanë realizuar golin, dy gola, më pas e ka shkurtuar diferencën e golave, skuadra Sons, ka qenë Dushku që ka realizuar, kapedani, Marku, e ka për në krahun e majtë, Marku. Numri 8 Drazha. Marku, apelon krahun e majtë, është numri 3 Dushku, autori i golit për skuadrën Sons. Du, Drazhi. Drazhi për Baka Malaj, i rrethuar nga dy futbollistë të skuadrës FC 12. Kapedani, ka qenë Muça. Kurti. Besmir Kurti ka marrë topi, ka në te Marku. Kapedani në krahun e djathtë, i lëvizshëm sa në të majtë të djathtë. Është Muça që ngacmon pranë vijës fundore. Kapedani, Muça, kërkon t'i marrë topin, do të jetë këndi për skuadrën FC 12-ës. Muça pret goditja. Ka qenë Dajti, Marku, Gjimo Marku, krahun e majtë, rrethuar nga dy futbollistë, pret goditja. Ka vënë është Muça, e ka marrë topin, nga fortë, ka goditur, përsëri, janë futbollistët e Sons. Numri 7 Rasa. Muça Rasa. Dhe një dënim i shkon për skuadrën e FC Duhës. Ka qëndruar e gabuar e Rasës. Nise loja menjëherë. Dajti. Malaj në të djathtë. Ka të përsëri nga futbollisti i skuadrës FC Duhës. Muça. Saliu. Apo në krahun e djathtë tek Dajti. Do qarkulluar topi sa më shpejt, sa një krah në krah tjetër. Do lëvizur edhe. Goditja. Ka qenë Malaj. Dajti. Në Dajti. Apo Muçën, Dajti. Ka bërë krahun e majtë tek Saliu. Ka goditur. Është larguar topi. Po janë përsëri futbollistët e FC 12. Albis Dajti, numri 14. Autori i golit të dytë. Muça, Dajti. Ka godasë. Ka qenë Marko që e ka frenuar. Përsëri Dajti. E ka marrë topin. Kërkon tek Allushi. Ka në pasim të saktë. Ka goditur pranë shtyllës pengune. Allushi. Ka goditur topin me të majtën e tij. Pasi përdor të dyja këmbët. Besmir Kurti. Gardiani i portës për skuadrës sonës. Sora shkon në duart e futbollistët të skuadrës së FC Dymbës, Degremeni, Allushi, numri 8. Allushi ka bërë këtë lëvizje mjaft bukur, kërkon pasimi tek Saliu pas mbyll Marku. Kërkon korridori. Është numri 3. Kartina, ka goditur. Topi do nisë pranë linjës anësore, ku është numri 13 Dushku. Marku Dushku, autori i golit për skuadrën e sonës. Dushku. Marku, pranë linjës anësore. Pranë anësore, shkon për futbollistët e skuadrës së sonës. Marku, numri 5. Tjetër për Dushku. Redi Koçiu, Mala, Degremeni, Muça, ka kjo përsëri tek Malaj. Apo në krahun e majtë tek Allushi, kërkon mjaft bukur! E ka qenë Saliu, ka shpërdorë Saliu, pranë zonës së vogël, ka goditur mbi kuadrat. Duhet të kishte realizuar, ka nxituar. Jashtë kuadrati. Redi Koçiu, gardiani i portës për FC 12. Edhe ky një nga pikat e forta për skuadrën e FC 12. Dushku, Marku, Dushku. Që nga bukur Allushi. Rasa. Dhe në nësore, për skuadra të përsons, Rasa. Malaj, Muça, për në korridor me tek Allushi, rrethuar nga Marku, gjithmonë Allushi. Ka fair play midis të dy futbollistëve, Marku dhe Allushi, Degremeni. Muça Malaj. Muça. Malaj. Muça, topi kishte më prapa. Në gjysmë fushës skuadrës së FC 12. Muça. Kërkon në Malaj pranë linjës anësore. Kërkon një nga shokët e tij, kërkon nga Allushi, Marku. Në rrivën anësore për skuadrën sonës. Ishte të para sa e më qora. Kapedani. Dushku. Kapedani. Muça. Rivenduar për skuadrën e FC 12-ës. Malaj. Rasa. E. Koçiu e ka devijuar me të dorën e djathtë. Shpëton për mrekulli porta e skuadrës FC 12-ës. Drejt pasimi. Duhet minuta e parë shtesë, pasi 30 minutë që ka përfunduar. Nga minuta shtesë, minuta e dytë shtesë, pasi 30 minutë që është mbyllur. Malaj, Degremeni, Muça, Degremeni, Allushi, për korridorin, nga futbollistët e skuadrës së Kapedani, Rasa. Koçiu. Saliu në krahun e djathtë. Tek Dajti. Dore për skuadrën e FC 12. Koçiu. Saliu. Ivo Saliu. Allushi më e të Jashtë vijës anësore. Rasa. Numri 8 Drashi. Prej të goditësh. Ka shpërblej asë. Gjithsesi është larguar. Të vesh të prekur një nga stabilitë e fushës. Tani që minuta e tretë shtesë. Malaj. Muça. Rasa. Opa! Ka goditur, ka qenë Koçiu që ka devijuar, këndore për skuadrën. Ma ba brojse. Po thua dhe li po dil më shpi. Nuk e di. Ha. Ha se fol. Nuk e di. 34 minuta. E mbylli kështu në pjesa e parë, me rezultatin 2-1 për skuadrën e FC 12, që është dhuroj pjesa e dytë.